Sorry, mai mini muzică salava. Shpejt e kemi. Alo. Alo, fol me mua. Alo. Alo. Këngëtari më i mirë muzikës sallava. A po ndëgjohemi? Po ndëgjohesh. Okej, okay, faleminderit. Unë jam Merita, përndryshe jam një ish këngëtare dhe për arsye që pak a shumë marr vesh prej muzikës, mendoj që nga këta 84 për një sallava të bukur dhe të pasur është Euta Selimi. Me qenë okay, se e këngëtare. Për nuk do të lirojmë kështu kaslet, këngëtare diçka. Atë tallava? On? Tallava po. Po. A na këndon tallava diçka? Knona diçka, të lutna. Jalla ku po knojina, hajde ti dhe me vullnet. Hajde vëna përrejmë shumë ploka. Hajde. O në Kosovo hajde, po vojna shyret. E ku po knojina, hajde, o pak me kajde të fit. A mjafton? O, shumë mirë, zani shumë mirë, zani fajnderit. Për nëryshe, unë e kom vlovin këngëtar, është Driloni dhe Beslira, ata knojnë, edhe ata knojnë talava dhe janë të mrekë në shumë. Po, zani shumë mirë, do të po, shumë mirë. Fajnderit shumë zonjë. Driloni për ndryshe ka zonë shumë të mira, nëse nuk e njene, janë që... Okay. Nuk e kom pop.